Quen youtubera, quen i gamera, mirë sallat në Gamecast TV, unë jo Meci. Për juve që e dini që e nxiroj vetën me facecam me telefon, dini se më ka prish diçka telefoni e kum qu të mjeshtri, tash i shola nesër mbas nesër regulot, po na pa video s'munde me ndajt, qështu që vendosa me bo video, hajt pa facecam me bo, e kini po edhe titullin audia, është në pytje qërën e atje ku është kuq ku po shiet mbas me e, po hypa qëtu që... Hypa këtu po qërë i qëfar tut mi të këta dytej, po tutën që më hypu në këtu. Këta alje nuk du mi ju dhe nu. Ka shkoj këtë tjetëri. Po sharona? Që që ka është? Desh tash. Që shtu qëtë desh. Unë zdesh tam i umytë. Qërë që shushtraje. Qëta është leo në ty që mu ka hek audia. Pse më nëma mu hek po më heket audia. Pse më nëma audi po më hek e shti. Neve në duhet me marë audin tash. Në u hek e kem pas të kuqe. Që policia. Ma bre policia po kush. Unë e kom thonë se zdo mu marë me polic bre ej. Ka kjo player options. U kryu me polici, nuk kena pun tash me polici. Që shpi u pëlqen brek të mija. Taze i kum ble. Halo, tiketen si u kum hek. Vehicle options. Ka është audia, përshë dikush audi që për të ka dore. Vehicle spawn save. Audia, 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 audia. Oh, audia të qashtë të qërni. Nuk du as me këqyrë këto hiq, po mendoj, kena me këqyrë veç pa ja ndru në gjyren, pa e bo kush, në gjyre e me preferume për kërë, edhe është magnet për femna, gjithë kure bleni, kjerin bleni të kush, se një me kur kaloni, femnat kanë qif me këqyrë. Qa ku më do është ta shumë në bo, vega lopjens, me një kostum, me një gjyros paint, primary, klasik, edhe a kodi ka red. Forma e ja asë më përqen që kjo red. Bën edhe kjo. Bën. Felnet veç po dalim njere. Felnet jenë shumë të mira. Nisë të dysha. Qka janë këto tonë këto felnet zdias. Veç këshirëni këtë kukull për para. Veç këshirëni. Ku. Audi A8 L 12 ventila. Qani menu jo kem haru me mbo diqka. Mranda ta këshyrim qështu qe mranda o mirë veç u duft kure rezi une mi dol kë ekran qështu qe mi u qel që ajo është keq. Pse nuk u qel ti? Pse nuk i ki bo mu qel? Qa kem do ashtë ka njera edhe po haroj qa du me bo mërlo. Qa ashtu që e ushtarë të basë normal. Qa që kjo, prit. Normal se kjo, t'ja dhe ezim dritat. Ta këqyrim edhe njere për para. Së mundem e po. Qa një zonin sa të forte ko. Boostin e kom gjithë qysh sa të dëna pak. Ma shumë me festu me boost. Me bokcime me to. Po që kjo që e ka bo që të modës. Ka gabu se e ka bo përmbi një kjerë që nuk shkon shumë shpejt që mundet me shku veç zdi sa që petestoj njere. Zoni po më pëlqen shumë. Po s'kem qka 160 në ashtë ta mundet me qu maksimum. Këto nane për këto rrugë. Po pa bus të zemrat e mi. Se me bo mi a fut bus su që i ka përcej krej qëto. Që regliqi, që regliqi. Aja Peugeot-ja ku ka kjo. Damn! Normal se shumë kjerën e mire kom. Së po këzëj me jafut sirenë se jafus direkt kështu. Qërë qërë. Ohoho. Qef jemi ma i madhë jemi marë qëtu. Pa më do me jafut bust drej qëtu kodrave. Atë jafusim një metë. Marim hazë dhe të jafusim drej. Audi A8.
me Trevorin. Vetë 12, krejt ju që e kini lypë që të kërë që erdhë, ajo ditë që jena të e testu këtë kërë. Në ta shdona me ype dhe në përkodra me to, normal. Kështu në shpici, sështë shumë i shpejt se e kanë bo replace ku mirit farkerit, edhe unë e zdi që mora që ka që hezë. Që ka menon ju me quna që të kërë 500 orë, edhe 530 orë, edhe mja fut aty në kodrave, edhe pa prek, kur zho heqë. Kuku. Kuku. Oh. Qëllëm për fundi ko ka kuqej. Kem bo plan. Nuk ka këcy mirëve që shumë e pas ka bo blind kjo njeri. Zdi që e i pas ka bo që të kjeri. Atë qyjmë të nëjlëte kështu. Ja, s'ka fuqi kjo shumë të nëjlëte. Jashtë asë që ajo pezhoja. U duft me bo replace ati kjerit. Që e kanë bëqat Mercedes, që e kemë bëqat fundit. Ajo është shumë mirë. Mundëm na mja bëha dhe një map edhe ato të thjeshtën se ato tjetërën se po marë. Ta na thoi një Audi asë mundet mund gjithë qëtu. Që shumë është mundet. Që. Njau. Ku në gjëm ju ka kap direkte. Qfar fati edhe kjo njeri. Jo Audi e thasë mund pun gjitë qëto. Qërë më vla që është pun gjitët. Qërë. Kush tha që së mund pun gjitë? Pa pik boosti. Audi e kuqe. Ku ka elefanta. Full e kom që të gëtohan me moca. Branda. Më bashkë që sajna du me thonë Audis. E kini, du me thonë, sot dhe kena edhe testin edhe një Mercedes 500C. A zdi qëfar e ke, mbas që e kom që tu pibojmë dy kere për njëherë. Audin e testum veç. Dhe frym tash pa kodrave. Qëfar sendi, pa mdo me pas një kjerë që shtu qa që jetë e. Ha? Me të knaqë. Qa. Zonin e ka perfekt, kjo Audi e ka zonin ekstra diqka e. Nuk di pse pindalit dritan, pse pindalin kur pigraj unë e qështu që. Qareni. Para me ndon një veç medal me pas që t'kjer. Qëtu që e parkirat një. Qëre BMW-ja ku t'ko ka këtu. Krejt kjere që i ku mbo atë këtu ku kanë. Qëre BMW-ja ku atë shë. Qëre CLS-i. Qëtu ku ka. Qëre. Krejt kjere që i ku mbo atë një parking ku kanë. Veqaj Mercedes-i puna mungon. Ku shë e Mercedes-i? Që thamë. Qëre krejt kjere që i në qëtu. Audi-ja mundet më zhdu. Ta vjedi që t'kjerë se jemi është. Që, mësë fotografot ti se ta fusë C4. Qa. Krejt që to keren moca që i kumbo, jën këtu, jën bet, halo, këthej që to. Që edhe Audia atje ku ka edhe një, e zez. Këtu po bëjshin respawn këtu. Qa. Qëfar sendi. Tash nëse bëjë respawn atë Mercedes në duke t'hup Audi-a. Po e marim që t'Audi tjetër e nëllë. Që e nuk, po që. Krej që t'oj kem bu video. Po që, po e marrë edhe një vehicle spawn në save-et. Edhe Mercedes 500 shok kjo. Qaraj, kuku S500 e. Baba është ta. Besëm njëso baba. Qaraj. Tash, qka opuna këtu i ta, qa opuna këtu? Filma, që është kjo foto qëtu, qka kjo nuk o normalja, ku? Me që të kena bo M4,
kena bo video me këtë CLS, me Audi, po tash përmarim edhe këtë Mercedesin, Audi ne kena qëtu, tash përmarim edhe këtë Mercedesin me testojmë. Ju mos harroni me shkru në koment, cilin për këtynve 4 kereve që i kombo une test kishit pas me pas. Une, për me mvet mu, shumë fështir i shakon me zgjidh, s'kisha dit shumë cilin, hit s'kisha dit, po, opet, në fund, e kësha hek që të BMW-n, edhe C5, 600, 2500 e kësha hek, e kësha lon, pa, s'po di që me bo, s'po di po hinta, qërë që do me thonë, la, qërë, ku, qërë, krejt, zdi, la, besomni se zdi, s'kisha dit, ju mos harroni me shkru koment, qa kishit, zgjidh ju, qërë, për testojmë tash këto, qërë, Mercedesi, me një herën në gramje, tu e gra, dalot, se është ma i pucit, po nuk për fajsoj këtu Audin, ku që shqit sajve Audia baba është, po fajsoj modern që e ka bo se ka bo replikin mirë, qërë, krejt Mercedes, a krejt që i kombo, shkojnë pak me Mercedes, shumë filma, kjo dhe po më pëlqen se kjo ma stabila mundet po drejtohet ma mirë Audia për shet. Qa? Fryje bab. U dashni. Dashni ja jeme. Qare kur gjo s'hit si bona, veç tu të pashtyrja pak që e vrova. Ku? Ha? A po të pëlqen kjeri jema? Qa do t'une? Qa do t'une zemër? Hajë edhe ti bashkë qikalove, veç qikalove këtona. Po që s'kom fajt se une kure marrë që trevorin kjo vetë budal është edhe vetë duhet me bo vrasje me këto, s'di pse, se kur i marrë ata tjerë nuk mi interesën me bo vrasje. Qërë një qëtë Mercedes, ha? Për përshin që kjo Mercedes? Ju e dini qëfar Mercedes jo është kjo? Po veq që e ka ndru shajen këtu, nuk thiret Mercedes. Opa, një gjamë pi vogële dhe në shenë të vanë. Kuuu, krejti ka përcime. Nuk nalem na. A e dini ju se na nuk nalem që. Ola kjo Mercedes shumë i mira. Nëjse kjo ketë test shpejt e shpejt veç sa me bo një video, mos milion pa video, jeni matë maj, fajmë derit për përkrahje, edhe, ooo, qaj me bicikl, veç më së më thuj, qërë njeri pështoj, veç më së më thuj se bicikla ka shku këtona e, për të qyri, qëtona dika e kumpa, po valla, që e ku ka shku bicikla e, qërë janë ati. Shë, të shkejnë Mercedesi, të ashtujnë biciklën, po ti mbetë gjallë. Fryje me bus tash, fryje. Kur s'kovë, këty që ka të shumë, në që të gjamë. Ve që ka jepë një të shtyme. Bravo. Isha Allah e kom të nalë me ato mbjuj. Me gra. Po e kom nalë me. Po neve s'na pengon se na e bojmë edhe këto. Në uj, brada. Qa tash kë u prish, po na e bojmë një repair. Po merë një drogë jo, a? Mos merë një drogë mo. Në plash me marë drogë! Bëth ajo të në plash me marë drogë. A e një në veti, une me Mercedes qëtu s'ko marë drogë edhe... Ju në plash. Kuuu.
А да ме тесто, той пак ме буст, а? А да потесто е мело, той пак ме буст. Ничто. Вала Мерседес, помни ме, а? Помни ме се дот ме тлен, че тупо вид, маро не веш бъй пак жирош. Джамп. Шок! Кьо ашт? Видео я чекини по Аудин, еле Мерседесин. И вендоса ме бо видео ме, че то дю кере се и потат гачме. Еле саш, псемос ми бо ме дю кере. Уне поваждой, еле пак, кто на не прокодра ме гро, че баги я, че ами тон че ти керит. Еле, шием видео наршме.